Këtë të njëjtë është zhvilluar në sheshin kryesor të qytetit, dita e hapur në kuadër të stërvitjes Defender Europe 21. Veprimtaria është çelur zyrtarisht në orën 9. Një ekspozitë ushtarake ku janë prezantuar ndër të tjera edhe armë dhe pajisje teknologjike moderne. Ndërkohë që trupat e NATO-s kanë bërë edhe një demonstrim të armëve në kuadër të stërvitjes që po zhvillohet në vendin tonë. Ky aktivitet ka tërhequr vëmendjen e qytetarëve, ndërsa nuk kanë munguar dhe vonja në pa e mungesave të pajisjeve dhe armatimeve luftarake sipas atyre që e kanë ndjekur këtë ekspozitë. Të bugra shumë të ndër. Unë për i shofë se kam boja 50 vjetë zbore dhe për i shofë. Si duke në pajisjen? Pajisjen, armë luftarake. Ja, ato janë model i sovjetikut. Mu më duket mirë, shumë mirë. Gatë shmiri e mirë ushtarake si mas këtyre me mjetët të regullë dhe të gjati. Po inshallah ka një forcim më të madh. Pse? Pse thoni? Po duhet të kenë se si do me bo me qenë këta jenë të vogla. Veni duhet të kete tankun, duhet të kete topin, duhet të kete raketën, në asën pro vendin, duhet të kete avionin si që ka pas. A i pata të të metit e veta, vetëm avionat gjatë djallë, plus arkën që ka pas, ka pas 220 aviona. Ka të shmeri lufte. Ose të të shisë ka nësë avion e zërë.